Jo, përshëndet e Shqipët e mirë së ardhët, tani video rri për gaming, mirë së ardhët Shqipët, tani episode rri për gaming, sët kena me lujt një loj shumë të bukur, shumë të lezeqme, edhe që kem të bëjmë me kufin, aty ku kaloj pini teritorit në teritor tjetër, ose pini shtetin të shtet tjetër, kështu që e kam fjallën Shqipët për lojan, kontraband, polis. Onsht një loj, ku na jena një polic, kufiri, ku doj ndaloj makinat që shkojnë, dhe me thonë që vinë nga një shtetë në shtetin tjetë, dhe me thonë nështë da ju ka ro puna juve me uthtu, që avëti ju që kini uthtu e dini, ku shkojnë në shtetë tjetë, ju ndalin kufi, edhe mund ka ndalë edhe ty, edhe kush s'ka shku, nuk e di, nështë da keni po në përfilma, na jena ai polic, që kina mi ndalë makinat, mirë po posaçërisht, edhe veçanërisht kemi të bëjmë ata personat që kontrabandojnë, e dini që ai bjerë kontrabund, me mojtë sene ilegale në makinë. Kështu që është një lojë shumë lezeqme, mirë po, na do e provojmë bashkë me shiku qëfar lojë është, okej? Okay? Edhe paka shumë komen e kalëzu loja se qysh me lujt në fillim, se nuk dina na qysh me lujt në fillim, normal. Komen e kalëzu loja edhe, dhe me thonë, nuk i di qëfar gju po flisëshin këta persona, se nuk ish anglisht. Dhe me thonë, lojë po folë keni gju tjetër, kështu që na shtatikush nuk e nje, dhe dhe me ndohë qka po folë, nuk e di qëfar gju, mës është, nuk e di shqipe, na është ati kush për juve e di se di unë është farë që po folke është jo gju anglisht. Shumicin e kove unë e luj loj në anglisht, mirë po kja ish në ryshe pak. Ok, karit katka border crossing, a kari stan 16.4 një menon që të të një. Dhe me thonë kufini i kari katkas. Ok, me do budu latë ko adru. Okej, okay. Unë e kokëm shqipe polic, e kjo është kolega jem që, pjo, që po vozit. Niki, Adali, e to vut ka grudok. E to njët abzivat, kolisht to një djelka, o të dribaj, djura. Zato varish komisar, valisht to et vas akatok. Po më thaj, po thaj, më kanë thonë për ty që nuk mund është me punuk, të unë sa unë shumë fështirë. Ilio po kënqelish kali rëznikov. Ba, duli ma uashi. Veç do Ilio a Kristkov maçko mo. Po thot duesh me ngu qatë të shefi. Po thot se për nëshe po thot bonsh si kur njoni aty që nuk i ka do gjua ta. Edhe ka jetë dhe me thonë në gradën ma posh. Okej, okay. A da me të radjesh. Nu, posua u raporta a që varish komisar. Okej, okej, dhe me thonë këto nuk po mu i shqipe me kuptu paka shumë që apo folë. Po po është peshët tekstin që po e përkthen në anglisht, okej? Okay? Unë tha me shku me raportue të komisioneri poliska, okej, okay, të polisioneri, të komisioneri përse që është kjo që të brenda. Parisho, me va që kalli ata e qot a karitan gondra ja kontro gondra a që karikatka. Okej, po më thët mirë se erdhe të kjo vendi dhe me thonë që të puna jeme. Ok, dhe me thonë që kjo që po full është komentatori që po më kalëzën mu ose naratori që po më kalëzën mu që shme lujt lojen. Dhe me thonë që kjo është shqipe kofini ku në ku me punu këta në kolegë të mi. Dhe me thonë që kjo është një person, një kolegë edhe ajë tjetëri aty, dhe me thonë ka plët mirë, po mas pari na do të me shku. Po më thotë me shku të zyrja brenda edhe me marë ku shomër kjo. Edhe me marë dhe me thonë duty folder i bjen duty, s'po di ç'është më përkthyn ship puna se çka më bën unë. Javier od Cristo vas acto et listo a ç'po li. Okej, okay, çtu do më thonë është kjo që e hopa. Po sukati danjezi, data validnio shaja ciosta, arrozia et mashinu razai. Okej, okay, vetë gjë kjo çapo fol. Po më thotë çtu do më thonë kam border control, edhe çtu shipe janë krit, do më thonë sena që mu doin më vyt. Do më thonë çtu janë për mi bo check, mi kontrolu e letra, dokumenta, si për shembull emrin, bjemri, data e skadimit, numri i pasaportës, shtem posh nga cili vjen ven, nga cili qytet vjen, apo nga cili shtet edhe mi a kshur shenjen, a e ko si qaj shteti. Për shembull, këtu e kanë qitë me stamp, kanë dosh me thonë si me flamur, për shembull flamur i Shqipëris, Kosovës, me ditë si ka po vjen,
Kjo papers background, është tamtani on kjo është vehicle type, çfarë makina on, çfarë firme makinas. E kështu me rrot, domethënë mos shkoj tash te secila se ka shumë, edhe qitojnë domethënë shtetin nga cili shtet po vjen, edhe qitojnë makinat. Qitu të makinat on që më shumë të na duhet më kon. Kujdesshëm, kur vjen një makina duhet më sporë me këshir, a on që si makinë. Për shembull, makina që shkruan Azam 72 që e ka ai person, duhet më kon që si makinë. Për shembull, smunot më kon një kamion. A dhe se pastaj unë e shet që e paska vjedh ose ja ka ndrua emrin, okej? Okay? Ta shkine me kuptu se që shosht. Dhe me thonë që për këtu tash atajnë të prit në kufin, për me mujt me kalu dhe me thonë bordin. Që jenë të orë për shemë për një shtetë tjetër, nuk e di unë e për ku. Tash na e pranojna një brenda, hajde. E për shemë, është të orë një makinë. Edhe i ndalët aja automatik, kjo i rrinë qëto. Mas poj, që atët me po shqipë është, me prej këtu. Ok, është mas poj që duhet me prej këtu për me këshyrë se sa kila i ka makina. Sa peshon. Dhe me thonë, po peshoj ka një tën e 230 kila. Mirë, dhe me thonë. Na shqipe du të me full me këtë personën edhe mi thonë me na dhonë dokumentat mas pori. Përpshaju otë dokumenti. Ja këshurmi dokumentat. Sjem se jatë cjele madra arodnicna dokumenta, pasporta aqë mashinu, registratina karta. Pasluzi automatični komparatno instrumentu, eto kontrolna se jatë cjela mjano, eto dihorosni na sjem dokumenta. Okej, okay, na shta përvim pak si pali dhe këtë që po full shqipe, po për na kalzën për lojen. Dhe me thonë, duhet na shqipe me akshyrë a e ka emrin, dhe me thonë që kjo është kartela e makinës. Dhe me thonë po, kjo është pasaporta. E na duhet me akshyrë onë që kjo përse, për shemëll Valenti Ivanovic, e prekon të emri edhe të kjo. Njeta mamri aqë kontrolni dokumentu, da një vichaja radnivni shveta stanu rejtratino blasku, që e të cjela potričku aromasinu maksimalna tonaža, si e më horosna. Okej, okay, dhe me thonë... Okej, okay. Une e di kri se qa me bo, po kjo po më kalzën mund që ja kom njës nga fillimi. Dhe me thonë, po më kalzën, para se me lonë me shku, po thotë, kjo duhet me kontrolu a on shtile e jumë për me shku. Dhe me thonë, shqipe, na mas por e kena mjakshyrë, dhe me thonë emri po për shtotët. Duhet mjakshyrë edhe numrin e tabelave. Dhe me thonë e ka DSR 1356, DSR 1356 KJ, e ka KJ, mirë. Atër duhet rota një e ka qëfryme. Knena, dhe me thonë jo, vesh një rota e ka qëfryme, mujna dhe mrena me kontrolu, po s'kena nevoj në mihim mrena, se policia nuk është, nuk lejuat policia me të kontrolu pa pas dyshime, kështu që na s'kemi dyshime të kyjë, mirë po peshini shqipe që e ka pasqyren, që tonë që nina e ka të thyrë, jene të ja po pasqyren, kjo është normal, për që kjo është e thyër, na tani ja bojna këtu, inspection, ja bojna e ka një pasqyre të thyme, dhe me thonë X1, një pasqyre të thyme, edhe flat tires i bjen goma, e ka një atë qëfryme. Okay, mirë, për s'pëtit ashtë, a me lonë me shku, a mës me lonë. Edhe duhet me këshyrë, dhe me thonë, kjo ka ardhë, është vendas i joni, nuk është që ka ardhë për një vendit, tjetë është vendas i joni. Kështu që besoj duhet me lonë me kalu, ne ja japëm këtu, ja bojna qashtu, ja bojna approved, mundet kjo me kalu. Dhe me thonë për pasqyrën e për këtu këtë do gjobitët, mirë po na duhet me lonë me kalu se është jo në kjo. O bashkë në robotësa, eto oba randinja, atë vina zhe gosaja si tjera, aqë kontrolu. Dhe me thonë Shqipe 140 euro i fituva shkoku se e bona punën që shduhet. Dhe me thonë e kontrolova super edhe e lash me kalun. Tash po vjen një makin tjetër. Edhe ja këshur me ollë këti. Edhe kjo e ka gjomin e thyju. Sa jazicja njeta pakarski arrodnik. Sjen zja grubniki madro validno kartu sa jazicjelstva. Sluzni sa jazicjela aq braho nazik. A përshinë që po thotë, dhe me thonë që ky person nuk është i vendit tu, që përshemë unë e po jetë në Shqipëri, ky personi nuk është nga Shqipëria, është nga, që po di unë, nga Greqia ka orë, përshemë, ose nga Amerika, që duhet me posë kë një hyrje, një lejim të hyrjes.
që shto e kanë këta. E që ajo lejimi është që kjo entry permit, që na duhet me këshur emrin a e ka njëjt, e ka e rej ata jef, po mirë. Numri pasaportës e ka mirë, deri me 1989, dhe me thonë 12 maj e ka valide, që dhe me thonë ka vakt edhe pak. Arsyeja pse ka orë, dhe me thonë ka qytet tjetër, ka orë për me punu, po thot. Dhe me thonë duhet me këshur nga cili, nga cili shtet ka orë. Ka orë nga shteti Kingdom of RK. Hina na tash këtu, shkona të shtetet, hina të Kingdom of RK, edhe këshurmi a ka njëjtë në shenjë. A be shifni, që kjo me qëton është e njëjtë, që që kjo ka orë për një me që shta ka thonë njëve, si dikush mundet me thonë erdha pi Kosovës, po e ka flamurin, që apo dyrën, e ka dë Belgjikës, për shemo, ose që si skena ka këtu. Kështu që kjo personi është mirë, t'ja këshumi makinën e ka Micras 26D, ja këshumi makinën Micras 26D, dhe me thonë është makina njëjtë, që si e vogël, sa i përket këtu në seneve kjo pas ka leje për me hintu. Na duhet vesh me akshur, e po e ka një gjom të thymë, edhe e ka edhe këtë sinjalin, shtopat, i thoi nana, nonën e mojnët, që duhet nana tash, edhe motorin mujna mja kontrolu, pas të kena nevoj, si s'ka kur gjo, atër e shqipe na ja bojnë atash inspection, e ka një pasqyre të thyër, edhe defected bodywork, i bjen, jo, broken lights, që kja, broken lights, edhe s'pëdit tash hamelon me ik, është pak se duhet me e këshur edhe ftyre, në është personin njëjt. Në është personin njëjt, mëre. S'pëdit qa me thonë, në është personin njëjt që kërë? Vesh këtu pa mjekër, po bëse që është i njëjt, ti se pa mjekër, okej, okay, bëse që muhin hamelon me shku, ja bëjnë approved, se e ka lejen për me hinë shtetë tonë, dhe me thonë mundet me hinë. Ta është e shojmë nga që përna thot kjo shef jonë, që se umë thot i ke hu parat, kena po gabim, ta është që përna thot. Oh, shit, e pos nga bon e gabim, minus 100 euro. Po thot, ajo kon po thot gabim, u desht me këthy. Oh, shit, kon bon gabim dishka, apë ishin i shqipon shumë vështirë me dit, duhet mu kon profesionalist për me mujt me kuptu se qa mi bon këtyne. Besaj mos kom arru mi akshir makinën që për e patë. Ok, bjeri dokumentat ma shpejt. Qashtu, tja bojna që ti pak ma shpejt. Rotislav Akashi, qashtu e ka këta të me thonë numrin. Ku e ka mërë numrin kjo? Numrin e tabeles? Aha, për mas. Të me thonë QVF 1834 QU. Ok, mire ka. E ka apet një dritë thyme, edhe një pasqyre. Edhe, s'po di qa me thonë, tjetër në shket në regull. Të jakëshurmi edhe njerë nga Republic of Kagakastan. Republic of Kagakastan, dhe me thonë po, për qatë i vendit po vinka. Qa mi këshur këti ma shumë. Makinën po thotë Micras 26D, të jakëshurmi edhe njerë. Micras 26D, është makinë. Jo, është makinë tjetër, shikën e shipe. Jënë toj po. Po shkruun që e ko makinën Micras 26D, dhe me thonë që si makinë, mirë po këtë qyshfar e ko. Onsh tjetër shqipe, nuk onsh kjo makinë, nuk onsh kjo makinë, apë shifni. Shikone. Nuk onsh kjo makinë, edhe plus diçka që tu pi mungon një metal. Dhe me thonë një pjesë e makinës pi mungon. Kështu që ti pos na mja shkrujt missing dhe me thonë broken windows, defected bodywork, edhe makina, on është dhe me thonë X, nuk është makina e njëjt. Edhe pëse që kjo është mirë. Edhe pëse kena bo apet një gabim. Mirë po, tash na ja bojnë akti denied. Duhet mu këthy kjo person. Ata jo, si e mrakove. O, ishollaj, ja kena bo mirë. Kjo shqipe tash këthejet, a pëse që këthejet ka orë. Këthejet ta petë në shtetin e vetë. Nuk ka qalip në shtetin tonë. Mirë për shala është mirë. Shala s'ku mbona i gabim. Yes! Mirë! Mirë shqipe. A një toj po, ta shetirë mi tjetër. Dhe me thonë, shumë mirë ja ku mbo. Ta këshime që tonë. A u që këj parë pja shë pasqyren për para se paska. Këtë shofë shajme. Edhe një pasqyre tjetër. A pa, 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 pa. Snego dhe i na. Mësë falë shumë. Se mbudu eto parjatko.
E, mos më thoj mo ti që asë i fjallë, a Dilbulut, po vinë ka pi Albarakit, shtetit Albarak, dhe me thonë, po, e ka shajnë njëjtë, numri i TBJ 37TY po, të këshimi edhe emri makinës është Azam 72, Azam 72, dhe me thonë është makina njëjtë, po, është makina njëjtë. Derin 2000 kila lejohet. Ta shimin e sa kila i ka ky? I ka, po, ma pak. Dhe me thonë, aty po lejohet ma shumë 2000 e dishka. Dhe me thonë, kjo është mirë. Qa mujna me kontrolu, mujna me kontrolu gomat, nuk i ka qëfryme. Bagajin me kontrolu mirë. Dhe me thonë, qapi mungon është 2 pasqyre i ka të thyme. Edhe t'ja këshirëmi këta, dhe me thonë, pasqyre që shikanë. Dhe me thonë të njona onë ka pasqyre qërnja që shikon. E të njona s'ka, ka ona vetë. Jo, kuku. Dhe me thonë shqipenaja për në tash Missing Mirrors. Edhe Broken Windows. Dhe me thonë thyme i ka 2. Edhe njona pi mungën për me shiku. Edhe tjetër që mujna me këshyre është pese që është mirë. Dhe me thonë, i paska kalua fati mëre, 20 janar. Ajo, jo, paska edhe një vjetë. Paska edhe një vjetë. Bese që këtë djali është mirë. Dhe me thonë, numri i pasaportës është. Numri i pasaportës. Duhet me këshyra e ka të njëjtë me qëtonë. Po. Dhe me thonë, kjo është mirë për me hinë, shqipe. Ky burri është mirë për me hinë. Oja, më falë se. Je mirë ti. Kështu që approved. Mund është me hinë të shteti jonë. I bukur. Kalov mirë edhe ti gudajna. Hajde. Ec. Që këtë në thotë shefi ke po gabim. Jo, mirë. E ula. Hajde. Dhe me thonë shepi mirë jenë ato bo. Oh, kjo ketë shofë shojme në pasat të thujme. Ku për shesh mëra jaran? Kuku. Shumë i sa kila. Qashen qash dhejtë, mirë e ka. Ollo dhe Farim diri dokumenti. Emri Emek Jagisev. Mirë, numri pasaportës në regull, i kalen a fati në korrik, mirë. Arsyja është për transit, okej. Numri i kësaj tabelave 9-9-5-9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 -
Ka të pasqyrat i ka dyjat. Tekshyri edhe njën nga cili shtet po vjen, po vjen nga shteti Kingdom of RK. Kingdom of RK e ka shenjen e njëjt po. Edhe makinën e ka Micros 26D. Që do me thonë është makina që mundët me hije, është e njëjta. Vesh t'ja bëjnë të me thonë pasqyrin që e ka të thyme, besoj që nuk kena këti diçka na mi bon, dhe me thonë broken window. Besoj që është mirë, këj person nuk besoj që kena këti mi bon ajsen, ka drejt për me inë shtetin tërë Shqipe, pa nuk bën mi prekë si loj njerëzish. Kalo sa ma bukur, isha Allah ke mu knaqë, vesh mës u lëdh shumë, hajtë. Isha Allah e kena kry mirë. Marisu! Vashe flus bli koros në denaja. Ja, rëmu zga bujt të bushke le maja. A ke pjerë pasko në vashe gëtë fatiru. Shko po thot tash flenjt pusho. Dhe me thot qëtu e kom shqipi këtë vonë linu ne për me mujt me flenjt. Me fjet, mi anis ditë të strejn pun. Dhe i tash shqipi kur gjons në ka ndodhë dishka interesant. Mirë. U bon dita dytë. Ta shumë i tash që akina me bon. Do në të shqipi me pas kujdes se drejt tash asë një kondra bon së në ka ndodhë, mirë po. Parisu, me në aporosh një spalitje, dhe naja instruktje vatë, ili oposhuk aq mashinu aq kontrabandu. Arbat që njëjto, avajt që vishta aq informaci po draqku. Oke, okay, du të pëthot me orë që tu tash edhe me kontrolu pëthot. Arbat që njëjtë informaci aq po draqku njëku kontrabandi qelu, aq gjasat balitje që aq qelë të fa. Ili jo vis pod kalicje që aq qila, kotori pasuj që opisanju, vë musicje posukat, ili jo okay, a vje vjerë qoda, aq atajno arbat që njëjtë o mashinu të lja posukat. Dhe me thënë shqipe policia nuk ka drejt me të kontrolu ty pa dyshime. Adhe nuk mundet një policë në rrugë me thonë ty hape bagajë ose që ashtu po kam qefune. Adhe s'lejuat.
Mirë po, mu ma kanë dhënë këtu. Dhe me thënë shqipe mu po më shkruan këtu. Sa po fol ka ky? Eno, për e vosku kontrabandu aq kokpita a kësiona, je go vihodi aq mashinu. Eto po sukati kontrabandu. Ok, po në kalëzën këtë ashtë qësh me lujtë, nëjë, sa petë mire ka. Dhe me thënë qëtu shqipe kina 2 letra, shkrujt me se qëfar makina jënë në dyshime që njerëzit kanë folë ose dhe me thonë policia ka hithel dhe ma thel dhe me thonë tu kërku dhe me thonë që ki makina i ka tabelat 2205FY dhe me thonë 2205FY vëshpak ndoko që ke nuk kanësh për ndoko tonë shkrujt dhe me thonë a është një makinë që quhet Zavet. Për ta kështu i shipe? A është kjo makina që quhet Zavet, se po më shkruan aty Zavet me kontrollu. Po, a është kjo makina. Edhe po më shkruan këtu që ngjyrën e ka rosti. Rosti shipe i bjen a është një ngjyrë që ashtu çish peshini, si e përllosur dyshysh, bërbot, edhe çish më thon bë, rosti. Çishto, çish një to e po. Edhe besi se unë shikje makina, po më thot që kjo është personi, po thot që ka kontrabon, kështu që thuj me dal jashtë nga makina, dil jashtë nga makina. Arba qito, me potrebujet instrumento aq rabota. Mirë. Po këve qita, o strak ka pasur. Dvyn po thot me marrë një thik, për me mujt mja kontrolu brenda. Me marrë një thik, që ku ka shqipe thika? Ja marrë një thikën. Pulurisi o strak, atropi rozrevati, obikve... Edhe duhet shqipe me pas kujdes. Me këshyrë ku mundet me pas kjo, a bunë është pak ma qenje me shkuti? Nese, okej. Okay. Ta shqipe na hyna brenda dhe ja kontrollojna që tu mos ka shtine së... Trupzaju! Opa! Opa! Ej, shht, mës të tani zonin! Shikane shqipe që ka pas! Alkohol. Shure e. Po s'ka pos tobako, cigare. Mos ta tani zonin, okej? Okay? Je i arrestuar. Mbylli dyrt. Edhe ti djal, më fal që po të thom, ti je i arrestuar. Na janë një tapot. Ti je i arrestuar po në këtë çast. Dhe me thonë shqipe që tu këta të tërën para burgim. Dhe me thonë që tu është vendi. Kjo është kolega jem. Ku na i vendosëm të burgosë rejtë që tu dhe me thonë. Okej? Okay? Edhe kjo rritë që tu tash për momentin. Na jam bëllëm derën. Edhe që tu shqipe duhet mi vendosë senet e mija. Si loj depo. Që ja kena marrë këti personet. Për shumë duhet mi a vendosë që ata armët. Edhe që ata fishe këtë municion që i kena gjithë edhe tobako. Dhe me thonë ja kena vendosë që tu. Edhe këta i lojna desa të qojna atje në polici dhe me thonë vend tjetër. E ta që këj person i hek këto makinat që janë që i kena kontrolu na. Dhe me thonë këj i hek për këtu. I qenë, ku për diku i qenë këta, për cëj në vend tjetër. Që? Tash duhet me marrë qip edhe disa mjetë e tjera une, duhet me marrë qëton, qëton, edhe qëton. Për me mujt mi hap në ryshe se nuk mujt vesh me thik. Tash ta thirë mi makinën tjetër. Tash ju edhe njerë që për në thot për këtë tjetërën. Për në thot që i ka tabelat me numër 50 y në fund. Jo, që që kjo sa është? Ok, po thot shpresoj po thot kom e shku gjithçka mirë. Faleminderit amo, na e bojna punën tuën, të lutem dokumentet. Tashun e i dija shkojnë punë të mirë. Cavu kava emrin, numri pasaportës po, qashtu mirë e ka, i dela fatin 10-tor, alosin 10-tor, mirë, ka artë për punë këtu, ok, në regull. Dhe me thonë, numri i tabeles 5952 të së, antë po, ok, në regull e ka. Ka ardhë nga qyteti Kagastan. Kagastan, mja këshirë, mja ka shajnë e njajtë, po, mirë është. Makinën e ka varila, 4x4. Dhe me thonë është makina e njajtë. Dhe me thonë, qapi mungon këti djallit. Ta shë edhe njërë sa kilë e peshen se pas në arru porës me shtyp. 1209, që dhe me thonë, maksimumi i lejohet 1800 është mirë.
Na ta që kina me këshirën është du të me këshirën maspari mëse ka kalu afati. Jo, i ka lënë afatit pasaportës në maj, që do me thonë edhe një muj ditë ka afat. Ta është du të me kontrolu makinën ta. Sa për këtë person që pe ja kina kryna, dokumentat e këti personet janë në regull. Ta është duhet edhe të makinës me kontrolu, që ka makina. Një gume ka qëfryme, dy i pos ka qëfryme, tre i pos ka qëfryme. Oh my god. Dishka këtu, kur jo kur gjon këtë mirë, këtu jo kur gjon këtë mirë. Atër i ka 3 guma të shfryme. 1, 2, 3. Dhe takshyrmi ja i ka pasqyret, 2 pasqyret po. Vesh pak, është mirë të me dalë jashtë nga makinë. Jo, s'kam nevoj me kontrolu. Dhe me thonë Shqipe zbesaj hamuj. Së pëti a me lonë o burë këto. Me shkua mos me lonë. Besoj se këtu nuk mundet me shku me që si gumë shfrymta. Ajde një me pas thot njëri, ajde se e ndresh rrugës. Amo me tre nuk mundesh, kështu që pi thom, nuk mundesh ti me kalu. Inshallah s'm thot shefi, pse pelosh? Ta shojm çapo do. Inshallah ja ku bën mirë o vllos. Unë e di që pse s'bën me kalu se me tre guma shfryme, kush po t'le me kalu ti në kufi? Ai thot çush kthaja, dhe çush kimë hecë rrugës. Ta shojm tash çapo më thot shefi. Qyre për qëfar budal për thët, nuk u ka ndosh me këthuj për thët. Për tja budalja, qështë u ka ndosh me këthuj o burë? Une për duka me pos venin tën shef më kam, për qështë tja budali? Me tre guma qëfrynë ta për thët gabim. Okej, okay, hajde tjetëri. Së po muj me kuptu o vlo, pse kështu? Okej, okay, ta shësa po pëshon. 660. Snego dojnara! Propsa rado. Dokumentat. Se mbu duhet të pa jako. Shuri, këtu po më thët 50y me kontrolu. 50y, jo kësi posa, kjo është mirë. Aza donal emri, pasaporta numri është mirë. I tela foti në mars. Dhe me thoni, pas ka kalua. Jo, ndi 1982, okej. Okay. Transit. Makina është... ta shimin po vjen nga Al Barak. Shteti Al Barak e ka shajnë e njëjnë, po mirë. Makina e ka Mikros 26, që të me thonë është makina njëjtë. Sa i përket këti djallit, ku ka ketë në regull. Dy pasqyre i ka. Gumat janë kretë mirë. Që këtë djallit ku ka perfect o vlo. Pasha zotë, se pun po dritash në njënë që ka kalu. Ok, vesh që dritën e pas ka qëtu. Qyre? Këto e ka të mirë. Që kja e koka, ju pas ka hek, dhe me thona i kapoku. Shqo që, për para mirë. Vesh që atë sen, për duka mi a shkujtash. Që dhe me thonë, missing lights. Jo, missing broken lights. Shalla u më thot mirë mu. Se pesej tash, ku të më thot apet, jo gabim. Dhe me thonë që kjo person, mundet me kalu. Ok? Mundet me kalu se... Horo se godajna! Kalo bukur. Yes. E kena kry me sukses. E thirmi shqipe tjetrin. Ta këshyrbi, mos i ka që ky, dhe me thonë numrat e tabeles në fund 50 ypsilon. Sa po ta mana? Ata i që varishu komandiru. Nuk i pas ka që ky, 50 ypsilon. Oh, vërki, se ko ka dhe një. Oke, okay, qa bona, ollo dhe dokumentat. Arosko propsa, aman. Atë matur. Mirë, t'ja këshu me mas pari ftyre po që kjo person, 7 you know, oke, okay, gjige, numri pasaportës, derin në maj e kokton, mirë. Makina është zavet, se piharaj makina qysh për doken, zaveti është gabim, apëshe. Qyrë zaveti shi për qëfar makina është? Të me thonë, këti me njerë ja bojna, vehicle type X. Okej. Okay. 5800 kile. What? Ta shyri 5800. Edhe gubën e ka qëfryme. Dhe me thonë, kjo e ka gabim edhe peshen e ka gabim. Në fakt se kjo e ka shty për qëtë makin 5800, nuk konë shte sakt kjo. Se kjo makin ma pak në zendë, zavedi. Shqo që kjo e ka dhe qëtonë, vehicle weight e ka X.
ja bo në Unix, e ka, dhe me thonë, një gumë që fryme, okej, vesh një, vesh një, okej, vesh një atëhere, edhe dy, dhe me thonë, edhe dritat, dhe me thonë, një drit e ka që tu, këtë tjetërën se ka, se vese duhet me i pos dy, edhe këto me pos ka të prishme, o bo, okej. Atëhere ja bojna broken lights, ja bojna, që shtu një, tani ja bojna mix, jo, broken lights ja bojna tre copa. Edhe besoj shipe se që ky person nuk mundet me kalu, okej? Okay? Që ky person e ka denied për me kalu. Vaqo dajnara. O, edhe pasyrin e ka post thyme. O, nalu, nalu sta. Së moj me nalu, mo, e upa. Ko me më thonë ta shefi gabim. Pasyrin e ka post thyme një këtë dritaren. O, zët. Jo mërë mirë koka, mirë, dhe me thonë ashtu kështu, s'po s'ka mujtë me hinja, dhe. Ajde tash tjetërin. Ajde tjetërin. Ta shumë i këtë tjetëri, numërin e tabeles, o si pasa këtu, për para për masi, ko. 50 ylo. Ta shaj ka këtë 50 ylo. Dhe me thonë 50 ypsilon. Edhe në gjyren, jo, emri i shoferit për thotë është Hilal. Opa, hajte ta shumë i këtë Hilalin. Ua, farë ftyrë paska. Emri, dokumentat. Emri, thonë është Hilal. Hilal! Emri Hilal, jo, në fakt, bi emri Hilal koka. Dhe me thonë shqipa përshë që njerësit kanë full për këton. Por që tonë mu këtë dikëm qëkujt me. Më falë vlo, po me ty duhet nërshë me full. A mund është me dollë jashtë. Se kemi për ty dishka në, okej? Okay? Atëhere, së përdi ty që a me të bonë duhet me nxerë thikën. Edhe me hinë brenda. Jo, vesh pak se këtu në kalëzën. Ku ka kontrabond, ka te gomat, a përshë. Nuk duhet na me hinë brenda që vemi kontrolu. Te gomat ko. Qyrne? Qyrne shqipe? Ej, shtë, u po thëmë së fojlë! Shtë! Qyrne qëfar? Qyrne shqipe? Qëfar maj mungni? Po më frënd pore, tha, merë tha që to 300 euro, tha, edhe mle me kalu, aja po odë. Më tha, bimi 300 euro, tha, mle me kalu. Dhe me thonë, pëtjep 300 euro, mle me kalu. Ja, ta olon të skorruptuat. Edhe këtu pos kam pare, ku i pos ka shtinje, a pëshe? A u gjithë thash guma. Qyre shipe, qyre shipe municion të automatit. Kaloshit. Qyre shipe alkohol. Apet alkohol, tre copa. A mërë djoll, ti djoll ki problem. Kështu që më falë po, je i arrestuar. Mirë, e qova dhe këton shqipen para burgim. Që, të dytjen para burgim. I arrestuam kriminilat. I ambyllëm dirën. Edhe dolmi jashtë. Hina këtu edhe i vendosëm që ata që i kena marrë. Opa. Dhe me thonë që të senet i qesmi. Jo, qështu. Këtë këtu. Tash ka i thoma ti për makinën. Heke pi këtu, që kjo person i hek makina. Se shdo kush e ka punën e vetë caktume. Pastraje vendin, pi thom. Tash, mujna me shku shqipe me fjetone, për mu që nisër, edhe mja nisë punës tre. Që shqipe qëfar pune bukur më ka qëllu. Para me në, duhet me konë shumë i zgjut, edhe shumë i pjekt. Për me mujt me bon di shka këtu. U bon nata, u bon dita. Tash, shumë i tash a kina me bon. Edhe pëse që, tash, shumë i që apë në thët. Okej. Okay. Marisu! Нам потреба освободить пацы от поста, а вас будет заявитель. Вас да не за. Перевозку заказников на работный лагра, аж доставить на перевозку контрабанду на полицейку базу. Повисится шаплицкая влада, а докупить инструментов, недимие для вашей службы. Сад бодот пуна ю, то уж пак манрюши бодот. С кем нет кто, по кем ешко бодот, ми транспорту то пара... Të para burgosërit, dhe me thonë këta kriminilat. Na duhet me i brenda. Qa bota u lodhët ju dytë.
Edhe shi dhe mi thonë këti me qute makina e policis, të ajo për joshta, që shtu? Edhe tash duhet mi morë gjonat pik të brenda. Ki që të brenda që e kumështi qesu në këtu, të qonë ta ime, apo të me thonë, sikur në dorë është kemi borë, edhe të me thonë shkaj tash të kje makina, ku une kom e vëzit me këtë makinën, edhe i vidu si këtë këto të me thonë materialet, municionin, porët, alkoholin, të bakon, këtë këtu dhe me thonë që kanë bënë këtë kontrabond, i vendosi dhe me thonë që tu të bagajji i kësoj makinës, këti qesë që shtu vesh njënë në qesë këtu për veti. Jo, vesh pak se kja nuk unë vyllë mu, që tu pelon. Edhe, e mbyllë me tash makinën, edhe i hypë me, edhe vozitën. Tash e mu në shofer, e hopë me, e kallë me makinën. Dhe i padropku Ada Zakrutnikov, Lishno et artam, Elio vazhna qenja punkt. Okej, okay, dhe me thonë Shqipe pom kalëzën se ku është vendi, për me shku mi që këta, vazhdojmë Shqipe me vozit, dhe me thonë është qenina në djodh, duhet me shku, edhe duhet me që të burgu, ku është burgu të aman i këtyre, se na i kena mojë si para burgim i kufiri, se në kufiri s'ko burg me të mojët, është një vend një vogël ku mund mi mojët në qëli disa të transportojnë atje, dhe me thonë ku është burgu të aman burg. Opa, me pas kujdes, pak se bina na i njonet, po na kryen pun ma shumë. Po du të me pas kujdes pak pi vendit, se po jenë tisa vendet në zonëta, tisa rrugë. Opa, qo bu? Ah, një tapto, lishto aq astanova burma, proklaçku të trijevo. Oke, okay, po më thët, dush me morë një sakic që e ke pas dhe me thonë bagajsh, që tonë përshtonë ka fjallën. Edhe po thot me prit drunin, po thot se fryma e po s'ka qit era, do me thonë, që edhe njoni ku ka të prit. Prit vesh pak që ton ta prit. Ok, pese që është mirë. Kynë ata është brenda. O, ka dalë, o, përdo, ka dalë se mëroje. Mirë. E ta shqipe duhet mi quna, që një në ndjoth, edhe mi quna të burgu që aju më ka godit me makinë qëfar budole. Oke, okay, besej se qëtonë shqipe të me thonë, jo, qëtonë, sënë shte lo, manal, për tu ka me shku. Minova që tu thash më sënë policia, po jo, ku ka një vend shqipe këtu, ketë me kodra, një vend shumë i lezeqëm, për me jetu, po këtu si sjetot, kjo është si loj, ku finje pe që te kalena dhe si malë, që s'ka këtu banime shumë. Qëtu shqipe, dunat na me dalë, shkojmë kënena, edhe i hopëm këtë dirën, edhe që të burgosrit, edhe i morëm shqipekto dhe i dërgojna brenda në burg. I kena dërgu, 700 njërëm kanë pagu për qëtonë, para me në. E mbyllëm këtë dirën. Edhe shqipe na vazhdojmë tash, po më thot më nol të shopi, apo të marketi i Vlados, për me ble po thot naj... Mjet, naj pajisje, për shumë thik, aden për me mujt për kontrabond, mja u prej ato, mirë për më s'kam nevoj, po për shkaj se qashtu është story. Vërta shqy ku është, dhe me thonë pak duhet ma nalt, jeni to patu të ma, pa une ku për heci me makinë, është qanina dhe me thonë vendi, duhet edhe pak me heci dhe më këthu që tu në qmojt, pak ma nalt. Mirë për nësë kena me blej kur gjon, ose e blej në vesh një dishka sa për me thonë që e kena blejt, se opa. Jo, kuku, ko me mytë shefi, ko me mytë shipe, shefi, ku të thët qaj i kripo makines, ko me mështi mbun burk. Ja, me zonë jam vetë shef, për kush s'fol për mu, heq. Mirë, që tu shipe është marketi i këti personit, ku ne du të me hi edhe me bledi shka, mirë, po se ka menen me bledi shka pare shka. Pi tham me marë vetëm një qëtë farë sendi, okej. Okay. Nëse që i na mirë. E kolë me këto. Dhe me thonë që i petash kena me shku e te boza e policëve, për mja u dhënë këty në materialin. Vishta e në të shku mirë, po e në të shku mirë. Për mja u dhënë që i pe këty materialin që i kumë gjithë. Për shemëll parët, kontrabondën. Adi, që ta senet ilegale që i ja kumë gjithë këtyne, duhet mi që të ta mi dërgua. Dhe jo mi majtë në aty se na i na vesh kufi. E që tu i bina këto që i gjojna. Duhet me adhon këtë këti personet dhe me thonë një ka një. No, po shetë kvarit komisere në Vokove. Aqë prekazni, okay. E përkim zobranu kontravanu. I morëm këtë që i kena pos për këtu, qesëm ka veti, që ashtu. Shkojnë të kipë, vështë ta heki këtë senet pëpidurës. Edhe ja jo, po më këtë që i kena. Edhe kynë nga ka paguit, opa, 2900 euro. Obar, a vje bjerë
Kateri eq masino, aq povartnickaja, ku kontrol gondri. Eho, edhe izo makinën, edhe kena me shku shqipetash nga knina, edhe kena me shku të bordi jona, dhe kena me eqë vesh drejt, nuk kena mu këthy nga ikun, edhe kena po 2.900 euro, dhe me thonë, qash ma shumë pare që të bojna, qash ma shumë ujna me pliti shka tjetër, në arrit kuj grodën, vinë për shemëll kontrabond ma shumë, edhe nërmal që vinë shqipe asiloj mafioze që s'nole një që me makinë, ose në gjynive me kalash, ose qëfar du që ndodhë në përkësi kufina këto esenet të rëzikshme, ose vjen për shembull ndaj karteli i madh që me tasun shtynjësh çashlet, domethënë duhesh me pas përforcime, edhe me bon, çato që do të bëbon domethënë mi ndal ata kriminal ata persona. Domethënë shipu ne kum kry punën time për sot. Tash duhet ta pret me shku këtu edhe me fjet. Domethënë shipu tash kam me pushu këtu. Çka çukon shipë kjo video, çka çukon fundi sojm. Qëse ju ka pëlqyer kjo lojë, mytne me like, komentoni ja ju ka pëlqyer. Edhe mos arren qash ma modhe me bo subscribe, dhe video në radhe, zotë i rujt, zotë i odhash pasur i falun të ishë dhe gjithë mundet e në ju, miru pafshim, do shihemi shumë shpejt në video të radhe që vinë, miru pafshim.